të renditur mbas Katarit dhe Arabisë Saudite, pra të tretët pa pasur ndonjë aktivitet të veçantë si Kupa e Botës apo Mekën apo në arsye tjetër, pra është një arritje e madhe dhe një inkurajim për të ecur përpara. Dhe ne sapo kemi marrë shifrat për janarin e këtij viti dhe kemi pasur afër gjysmë milioni turist vetëm këtë muaj, dhe aeroporti ynë ka kaluar edhe shumë aeroporteve të tjera, aeroportit në fakt Beogradit, i cili është ka një histori në rajon, dhe ne vetëm sa mund të përfitojmë se si do të jetë sezoni i ardhshëm krahasuar me atë të shkuarin, ku shumë italian, pra në shifrat e larta, kanë ardhur në bregdetin shqiptar dhe në të njëjtën kohë jemi të inkurajuar edhe nga numrat dhe shifrat që kemi për punësimin dhe papunësin, ndonë se sfida e madhe mbetet rritja e mëtejshme e pagave, në mënyrë që të jemi në gjendje që të frenojmë konkurencën shumë të ashpër që përbëhet gjithmonë më e fort për nga shumë vende të tjera që janë më të përparuara, të cilët kërkojnë fuqi punëtore. Dhe i gjithë sistemi financiar i vendit tonë natyrisht do të jetë çështje e diskutimit në këtë sallë. Unë nuk do të doja të hyja në hollësi të mëtejshme, por ai tregon gjithsesi elasticitet dhe në të njëjtën kohë tregon që ka shumë qëndrueshmëri dhe vazhdimsi. Kur e nisëm këtë udhëtim, problemi më i madh që kishim ishin kredit me probleme, të cilat ishin rreth kufirit 25%, ndërkohë që sot përqindja e këtyre kreditëve me probleme ndonëse kemi parë një rritje të kreditimit, pra nuk kemi ende në ato nivele që do të ishim të kënaqur me to, do donim shikoni më shumë kreditim, por baza është shumë inkurajuese. Mund të jeni në dieni me reformën tonë që ne kemi ndërmarrë dhe tashmë ne ja kemi dalë që të kemi një situatë të qëndrushme dhe të mos e rrisim më çmimin e energjisë, ndonë se kemi qenë të sfiduar, pra si gjithkusht tjetër, nga krizë, kemi qenë të sfiduar nga kriza globale e energjive, në veçanti kriza çmimeve të energjisë në Evropë. Synimi ynë është që ta kthejmë Shqipërinë në një eksportues neto të energjisë deri në vitin 2030. Për këtë arsye ne jemi duke investuar në burimet e energjisë nga era dhe dielli dhe të të jemi një vend ku prodhimi i energjisë elektrike të jetë plotësisht 100% i rinovueshëm. Ne duam ta ruajmë këtë gjë që kemi dhe të mos bijem pre e të ndimit për gjetur zgjidhje të leta dhe ndërkohë të vazhdojmë të zgjerojmë dhe diversifikojmë portofolin e sektorit e energjisë me të gjitha llojet e burimeve të rinovueshme për energjinë. Dua pra ta mbyll tani me diçka të cilën vërtet e mendoj se është një prej arsyeve të suksesit ton. Pra që është bashkëpunimi shumë i ngushtë që ne kemi me Bankën Botërore
dhe në veçanti dhe dialogun konstruktiv dhe produktiv që ne kemi fal Bankës Botërore dhe misionit të Bankës Botërore në Shqipëri. Asnjëherë nuk e mendova, nuk e ka menduar asnjëherë derisa bëra kryeministër, nuk e kisha çuar në përmend që do thoja ndonjë fjalë të mirë për Bankën Botërore, vetëm kur u bëra kryeministër arrita ta kuptoj, por kanë ata një mënyrë shumë të mirë dhe kemi pasur privilegjin dhe mundësin që të punojmë në vimësi me drejtorët e rajonit edhe me ata të misionit në Shqipëri që nuk kanë qenë as pak të ngurt apo nuk kanë qenë as pak në marrëdhënie me ne duke na dhënë leksione. Pra ishte një lajm i mirë që unë të zbuloja që Banka Botërore ka një zemër, është e ndjeshme dhe shumë frymëzuese që në një mënyrë shohim se jo vetëm Banka Botërore ka një zemër, por ka një zemër që disa herë është e madhe. Ne natyrisht që do të dëshirojmë të ishte më e madhe, por gjithsesi është një zemër e madhe dhe ne dhe do doja t'ju falenderoja edhe një herë. Nuk do doja t'ju shqetësoja me gjëra që nuk po shkojnë aq mirë, se jam i sigurt që ju mund ta bëni më mirë sa unë këtë gjë në diskutimet që do të keni së bashku edhe me guvernatorin dhe ministrin e financës. Edhe dua t'ju them sot që jam në veçanti i lumtur që njerëz, pra përfaqësues të ndryshëm, guvernator, përfaqësues nga banka shumë të rëndësishme, janë këtu të pranishëm sot dhe uroj që marrëdhënia me bankën tonë të jetë të forcohet dhe që guvernatorit të marrë inkurajime nga rajuaj që të jemi më të guximshëm dhe më kreativ për modernizimin e mëtejshëm të sistemit ton financiar. Ju falenderoj dhe shpresoj që nuk isha shumë i mërzitshëm në fjalën time, sikurse janë zakonisht fjalët e kryeministrave, sidomos kur bëhet fjalë në herët në mëngjes. Ju falenderoj dhe i kërkoj ndjesë që do të më duhet të nxitoj sepse duhet të shkoj në konferencën e sigurisë në Mini. Dhe natyrisht të gjithë janë me ngutë për të shkuar atje, kështu që nuk mendoj që unë do të bëja një ndryshim shumë të madh, jam as jam, por është më mirë që të jemi pranishëm sesa të mos jem. E ta humbasë.